Alba, mund të bëdëm diçka? Ja, duhet alim një gjare konkrete. U bë debati për ishullin e... për Zvërnecën dhe ishullin e Sazanit. Merë një sikur nuk ka ndodhur në Shqipëri. Titullari i qeverisë dhe deklarat publike dhe thotë kam pasur oferta nga kompanit nëshme, kam negociuar shumë, s'me kanë përqyj projekte dhe kam vendosur zëllëte. Zyrtarisht nuk ka pas në njërë në i vendim qeverie që shpallet thirje ndërkombëtare për këtë projekt. Asnjë ministri nuk ka bërë thirrje publike, nuk ka pas asnjë gëzyrtar me cila jepte mandatin dikujt të negocionte me pronën publike shqiptarëve për shitjet e tij personale. Individi mund negocojë edhe për familjen e vet, për pronën e vet, do të thotë për familjes. Jo më për zonat turistike në Shqipëri. Ai thotë pa të keq. Ai thotë që unë negociova, s'më pëlqyen sa dikush më pëlqeu dhe rash dakord. Po flet për ne, për Shqipërinë. Vetë ky koncept në një shtet drejtës, në çdo lloj vendi demokratik botës kemi sistem automatikisht. Ne akuzojmë më mall që bëhet se president Shebash që ka përdorur postin për tregat e lidhjen e përbot ose president detyr për djalën e tij etj. I njëjti standard duhet përdoret edhe këtu. Del arkitekti i famshëm holandez dhe thot në leksionin e tij atje që është online, thot që ne u thira në Tiranë, më than bëje këtë projekt, më than ndryshoje bëje këtu. Dhe ne në Tiranë e dim që është bërë tender, ka fituar Valdianti më i mirë ti, aty ja kishin dhënë 6 muaj përpara. Ky është korrupsioni. Këta drejtorët e bashkisë nuk kanë bërë. E vetmja gjë është që thjesht ta kanë bërë pa lejen e, siç duket ose se ta kanë ngrënë dardha pa lejen e dur. Por këta që kanë ngrënë dardha publikisht dhe e bëjnë me ceremoni dhe ta paraqen studio, mediat tonë i thon bravo çau se po investon, po na kthesh turist, po themi po kthesh Shqipërinë në zonë turistike dhe na ke sjellë këtek më të mirë në botës. Ky është akti më i madh korruptiv dhe kur kryeministri vet e bën veten model të njeriu që abuzon me detyrën, po çfarë pret nga anonime që janë marrë për patronazhist janë sjellë në administratën publike.